Vjoj më me të tjera informacione. Rezultatet e referendumit në Britani, ku shumica vendosën për dalje nga bashkimi Europian, kanë shkaktuar reagime të ndryshme në opinionin botëror. Por, si e komentojnë Brexitin nga studiuesit të shqiptar? Për të biseduar pikërisht për këtë temë, kam të ftuar në këtë edicion qendror të lajmeve, profesorin universitar Dr.Sadri Ramabaja. Faleminderit që pranuat ftesën tonë, profesor. Ju lutem faleminderit gjithashtu për ftesën. Do të flasim për një temë që në fakt po flasin të gjitha mediat botërore, është kthyer në kryetemë dhe kryefjalë. Por për të zbritur në Ballkan, për të zbritur në rajon, cila do të jetë efekti i Brexitit në rritjen e pasigurisë në rajon dhe sa do të influencojë kjo në rritjen e një lloj ndikimi të mundshëm, le të themi që mund të ketë Rusia në Ballkan, përfshirë këtu Maqedoninë dhe Kosovën. Rezultati i referendumit në Britani më 23 qershor shënon një datë historike të veçantë në historinë e Unionit Evropian. E para është hera e parë që një shtet antar i Unionit Evropian lëshon këtë bashkim dhe arsyet duket se janë shumë dimensionale. Përveç atyre që deri tashmë janë përfolur si çështja e krizës së euros, si çështja e refugjatëve, mungesa e agjendës së evropiane për Ukrainën e tjerë, realisht nëse studiohen më mirë rrethanat e krijuara, sidomos prej traktatit të fundit Lisbonës e tutje, vërehet qartë se Britania e Madhe ka qenë vazhdimisht e pakënaqur me trajtimin e saj brenda Unionit Evropian, por edhe me tendencat për thellimin e integrimit evropian përgjithsisht si strukturë re. Kjo është edhe njëra prej arsyeve pse është votuar në mënyrë masive pothuajse për dalje prej Unionit Evropian. Dhe sigurisht që kjo do të reflektoj përgjithsisht, jo vetëm brenda Unionit Evropian, por edhe në rajonin tonë, ku na intereson pak më shumë. Ky rezultat, në fakt për shqiptarët, sidomos është një sinjal politik specifik, sepse në rast se britanezët kanë ndjerë vetën jo mirë të trajtuar brenda Unionit Evropian, edhe po të ishin shqiptarët brenda Unionit Evropian, si do ta ndjenin veten? T'ju kujtoj një fakt. Kriza e euros ka sjell një shtetin tonë fqinë, Greqin, buz gati thujse shëndërimit në një shtet të dështuar. Buz greminës. Buz greminës financiare, ekonomike, madje edhe politike pjesërisht. Krahun jugor të bashkimit evropian, gjithashtu kriza ekonomike ka sjellë në situatë te për të palakmushme. Vitin e kaluar kishim zgjedhje në Spanë, ndërkaq javën që po e lëm, gjithashtu patëm zgjedhje të nacionale dhe mundësia e ripërsëritjes së krizës politike është e thellë. Në bazament i krejt kësaj është çështja e ekonomisë dhe humbja e një pjesë të mirë të disniveli me shtresave që po krijohen. Elitat politike dhe ushtarake ekonomike po sforcohen, po bëhen gjithnjë më të pasura, ndërka shtresat e gjëra po varfrohen. Shtresa e mesme në fakt po humbet gjithandej. Sigurisht që këtu do të ndikojë jashtëzakonisht shumë në Ballkan, sidomos në rajonin shqiptar, në hapësirën shqiptare, sepse vetë Unioni Evropian është kuptuar jo qartë e drejtë dhe sa duhet e si duhet. Gjithsesi, do të ishte në interesin e shqiptarve që procesit integruese në Unionin Evropian shkojnë proces me interesat nacionale të shteteve edhe të vogla. Por kjo nuk po ndodhë. Profesor, të mbetemi pak këtu tek shqiptarët. Ju keni një dezertacion të doktoraturës që flet mbi integrimin e shqiptarëve, më saktësisht një krijimin e një federate shqiptare mes Kosovës dhe Shqipërisë. Kjo ngjarje do ta përshpejtonte apo do ta ngadalësonte këtë proces si pasosh? Po, disertacioni im ka të bëjë pikërisht me këtë tezë, që është e vërteta, sepse ka të bëjë me Federatën Shqiptare dhe kohezionin e shtetit kom në Unionin Evropian. Këto procese që po i hapë dalja Britanisë Madhe, do duhet ta përshpejtonin krijimin e Federatës Shqiptare mes dy republikave ekzistuese, por gjithsesi do duhet të reflektonte edhe në hapësirën tjetër ku janë shqiptarë, sidomos në Republikën e Maqedonisë. Pse? Sepse do të vërehet gjithnjë më shumë se janë, por i kthehemi te shteti nacional. Dhe zëvendësimi i shtetit nacional
në këtë union, me këtë proces integrimi, është pothuajse I pamundur. Por mbrojtjen e interesave nacionale, gjithsesi se ka nevojë edhe për një federatë shqiptare. Ky proces tashmë në fakt është shndruar në si thuash sine qua non, do të thënë domosdoshmëri, dhe në këtë drejtim më vjen mirë që ka filluar të flitet si në Tiranë ashtu edhe në Prishtinë. Profesor, mendoni që dalja e Britanisë nga Unioni Evropian mund të ketë një lloj efekti domino, le të themi, dhe si shikoni ambicjet e Skocisë për të shkëputur nga Mbretëria e Bashkuar dhe për të mbetur pjesë e Unionit Evropian? Unë kam qenë I prirur ta shoh edhe në një kënd vështrim tjetër. Britania e Madhe ka qenë shteti më I fuqishëm, ka qenë një lloj perandorie për periudha fat gjata. Natyrisht që brenda pozicionin që ka pas brenda Unionit Evropian nuk e kanë bërë që tjetë e knaqër, por nëse lufta e parë botërore ka shembur dy perandoritë në kontinentin tonë të vjetër, perandorin Austro-Hungarese dhe perandorin Osmane, duket që ky përshpejtim I nacionalizmit anglez do të bëj që të kemi një rrudhje reale të Britanisë së Madhe në brenda shtetit anglez, sepse do të ngriten pakënaqësitë theksuara, të zëm në Skoci, 72% ishin pro mbetjes në Unionin Evropian, dhe gjithsesi atje u paralajmërua se do të organizohet shpejt edhe referendumi për shkëputje, por para se Skocis, kjo mund të ndodhë me Gjibraltarin dhe mundësia e rishikimit të hartës politike gjithandej në Evropë, Evropën perëndimore, që mendoj se është hartë politike e mbyllur, po rihapët. Kjo është edhe arsye pse procesi Federatës Shqiptare do duhet të përshpejtohej që në hartimin e traktateve të reja të Unionit Evropian, që gjithsesi do të ndodhin, relativisht shpejt madje, Shqiptare do duhet të ishin një pozicion tjetër nga janë sot. Brexiti dhe procesi I zgjerimit të Unionit Evropian. A mendoni se në një të ardhme të shpejt do të kemi një lloj parafrimi, le të themi, të Ballkanit perëndimor me Unionin Evropian dhe le të themi që edhe Brukseli të ul pak standardet dhe kërkesat për antarësimet e reja? Ç'është e vërteta, standardet dhe kërkesat për antarësimet të reja I bëjnë mirë demokracisë, shëndetit demokratik të vendeve të rajonit. Sidomos shkëputjes së krimit të organizuar me politikën nemi, dëshmitarë se në Evropën juglindore për fatkeq nuk janë marë model demokracitë skandinave më të përparuara ose demokracia angleze, por është marë për model në embrion, pasoku grek dhe pas taj komplet është imituar demokracia greke, e lidhur gjatë natës me biznesin, ndërkaq gjatë ditës me politikën. Dhe kjo ka krijuar skandalet më tha, një pjesë e madhe deputetve shqiptarë, për shembull qoftë ata në Tiranë, qoftë në Prishtinë, janë të evidentuar në listat e zeza. Një pjesë e ministrave gjithashtu nuk guxojnë të lëshojnë vendin e tjerë e tjerë. Prandaj kërkesat e Unionit Evropian për demokratizim, sidomos pas vitit 2003, janë ose pas të ashtu quajtura pikat të Kopenhagës, kërkesat Kopenhagës janë shikuar edhe me sy pozitiv nga një pjesë e mirë e studiuzës, sepse janë proces që e shëndoshin demokracinë. Qështja tashmë është se si do të ndodhë. Tashmë nuk kemi të bëjmë me atë se sa Evropë do të kemi më pak apo më shumë, por qëfar Evropë do të kemi? Do të kemi Evropë më të integruar në rafshin politik, apo do të insistohet edhe më tutje, si që ishte të rasti Britanisë, që Unioni Evropian të ngel tutje vetëm një bashkim ekonomik. Sigurisht që bërthama e Unionit Evropian janë shumë të interesuar, në takimin e nërkohë urgent që u thirë në Berlin, u pa se janë të interesuar që të ecet tutje me procesin integrus, dhe gjithsesi Balkani do tjetë pjesë e Unionit Evropian, ma dje unë kam përshtypjen se këto procese në shikim të parë duket se mund të vonohen tash pas daljes së Britanisë së Madhe, por kjo varet relativisht shumë prej faktorit politik në rajon, mbi të gjitha në rastin tonë konkret prej klasës sonë politike. Profesor, me që keni udhëtuar edhe nga Kosova dhe le të marrim një informacion të fundit, le të themi, pikërisht nga zhvillimet politike në Kosovë. Na thoni, ju lutem, ku po shkon aktualisht procesi I politik, le të themi, I Kosovës, procese që në fakt opozita ka demonstruar vazhdimisht kritikat forta dhe që demonstruan edhe kundër politikave të qeverisë Isa Mustafës? Kosova ka një kohë që është pengi një grushti politikanësh të inkriminuar keq, gjatë luftës dhe pas luftës. Dhe kjo është edhe arsye se pse
ka një vit që është pothuajse e paralizuar jeta institucionale atje. Kryetemat me cilat ka për cilat ka përplasje mes pozitës dhe opozitës mbesin ato që ishin prej shtatorit vitit kaluar. Do të thotë çështja e demarkacionit përmes cilit u pretendua të shitë të ipen ose të shitën malit zi 8200 e sa hektar, pak a shumë si procesi i Shënaumit në periudhën e Zogut dhe është kryetema Republika Srpska me një emër të veçantë, Asociacioni i Komunave, që është produkti delegacionit shqiptar që në një mënyrë ose në tjetër, për ata që njohin rrethonat historike politike të shqiptarëve për viteve 90 e tutje, është vazhdim i bisedimeve të fshehta për vitin 94 deri vitin 98, por që tashmë janë publike. Dhe ajo që është mirë për opinionin, do të ishte mirë ta dinë se po e njëti delegacion Edita Tahiri ishte pjesë përbërëse i delegacionit të bisedimeve të fshehta në periudhën e Miloševićit, është në krye të delegacionit. Pra kjo është edhe arsye reale pse është ajo ministër pa protokol. Dhe gjithsesi pretendimi për të krijuar një terren nga politika serbe, terren për shtatshëm për ndarjen e Kosovës. Kjo është thembra e Akilit dhe ky nuk është tashmë problem vetëm i politikës Prishtinës, sepse veriu i Kosovës dhe ata 8800 hektarë me malin e zi janë çështje që prekin në thelb interesi nacional të shqiptarëve. Dhe kjo është edhe arsyeja pse tashmë u zgjua ndërgjegja e fjetër paksa e somnambulisur e një pjesë të punonjësve tanë shkencor, profesor eminent, evidentuan defektin e madh në çështjen e demarkacionit. Treza në Tiranë gjithsesi ishte shumë e suksesshme. U botuan tashmë edhe libra që dëshmojnë një efekt të tillë të dëmshëm, gjithsesi edhe për asociacionin dhe un pres që tashmë procesi i ndërgjegjësimit të një pjesë e opozitës të thellohet dhe tecit drejt rishikimit të sidomos të procesit të demarkacionit dhe drejt zgjedhjeve të parakoshme, mendoj gjatë vjeshtës, eventualisht gjatë pranverës. Profesor, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e këtij edicioni që ndrohet lajmeve në televizionin ART dhe për të gjithë informacionet që na sollët dhe komentet që bët. Ju lutem, ishte kënaqësi. Ndërkohë, ne të nderuar teleshikues, do të vijojmë me të tjera informacione.